Eskortat e huaja pushtojnë Tiranën. Pyetja thjesht ka Fejkofi, pse duhet të lejohen në Shqipëri? Pse? Ça mendojnë qytetarët? Apo siç thot kryeministri Rama, gra ka apo s'ka profesionist? Përgjigjuni shpejt e shpejt këtu. Ndihem keq kur më flet për seks. Edhe për prostitucion. Ju keni lidhje me llakën, me zotin? Llakën, po, nuk është prostitucion, ajo është e ligjëruar, është një gjë që në çfarë mënyre? Unë kam respekt për llakën. Kam përshtypjen që i bë pikat mbi i dhe është njëri i ndershëm. Unë e përshëndes. Po për këtë që thot kryeministri që këtu ka gra apo s'ka profesionist? Po spasoj me gojat. Sa shu, ha? Po spasoj me gojat. Jo, eskortat e huaja pushtojnë Tiranën. Jo, na falni, një prezantov kush je njëherë. Vision Plus, Vision Plus, e kemi. Mirë, po më thuaj Vision Plus. Se të thua me leje. Po ju hap kamerën atje. Po heqim ne. Dua unë apo dua, po prezantoni një herë. Por Vision Plus një herë kam respekt. Shumë. Dhe atë ndjek, atë dëgjoj. Ta shikësi ka aldër. Eskortat e huaja, po pushtojnë Tiranën. Pse duhet të egzistojnë në Shqipëri? Keni një komend, do më thënë? Ja, s'merë me këtë punë. Po, për shkina prekë dhe neve. Nuk e kam idhe në shështë eskortat. Këto vajzat që vinë dhe jo, me shkë paguajnë dhe... Respekt e shumë për vizionin. Këtu ka grathët, po s'ka profesionistë? Ka, janë të gjitë e ngrëmëlluaj, i bëjnë vetë, i bëjnë... Ju, jeni profesionistë për shumë? Ja. Ja, nuk unë shof punëtime aty. Jo, është raport mashku thema. Vëllaj, unë nuk merë me këtë punë, i kam bolë dëshime të gjitha. Këto eskortat e huaj, ja, po pushtojnë Tiranën. Qarë të mërdago, ja, që e lëjeve këto. Po më këshu është, se duhet lejo e në Shqipëri? Mashallah. Apo mashallah, ha? Po të qoku të kafje, du ishat e njona. A, të pytje beho politikanu, beho ata që punojnë në shtetë, kurse te kalle gjinë s'kaprat punë, me njëherë lindë, njëherë vdes, njëherë martohet. Por e se ndoshta po të pysh dhe jashtë kamerave të Shqipsesë, punot ju? O, për të punuar, punon tërnatën... A, te, ku shkarkohesht ti? Punon tërnatën e tërdit me te që ke? Këto eskortat e huaja, po pushtojnë Tiranën, ta këto gocat që vinë nga jashtë, edhe me shkujtu shkojnë paguin leke dhe zjedhin një dhe kryen marrëdhënie seksuale. A duhet lejohet në Shqipëri një gjë e tillë? Se si e komentoni ju, si i ri i këti vëndi? Ja. Nuk duhet të ashtu farë, ha? Sepse ato janë misafirë. Shiko, kanë ardhur femra nga jashtë, po pushtojnë Tiranën që burrat tu t'i blenë me lekë dhe të kryen marrëdhënie seksuale. Si e shikoni juve? Vllafet pista, shumë e keqe. A duhet lejuar në Shqipëri një gjë e tillë? Ja. Jo, ha? Shumë gjë ulët. Un kur isha e vogël, un flisja gjuhën time të vjetër. Edhe kur dëgjonin po si t'ja bëjnë ata meshkuj që ndonjë fjalë kurv apo dikush që kruheshe me vajzat, i po çfarë do ai që vjen mbrapa? Do po do me thënë llafet pista shumë ashtu. Sa do një mashkull kur vjen nga mbrapa? Kruhet është manjak. Ligji i mishë kështu, mbaj një palë gërshorë dhe pritja koqet. Edhe, ashtu, ha? Mos nga smoj më.